Bani mo rrugën, pa lëreni urën, bani rrugën. Ja, mo rrugën. Po, që urën, po me urën shkojnë. Me hall të madh. Këtu s'ka njerë, as shtet, as gjë për gjë. Ura ka dy javë e ca më shumë e prishur. Ka njerëz të smur në zonat malore, dhe janë 10-15 fshatra të izoluar. Këtu s'pet asnjeri, edhe unë jam në hall, se mi kanë hapur shtëpitë, mi ka lënë ashtu dhe unë jam jashtë si qeni për atje. Edhe as mendoj se nuk ta them do ta bëllaf, nuk vi fare një herë ta shkojnë. Edhe kështu ja. Është ky popull këtu ja i mbytur nga pushtetarët. Pse janë krijuar këto probleme? Na krijojnë se nuk vinë të shkojnë njerëz se vetëm për votimet vinë këtu ja. Vinë aty të marrë një vot një ashtu dhe se to mbytet të shatari ose të ashtu ja nuk bëhet gjë vëlla. Ja kjo është. A pati përmbytje ditë? Na të tëra, që filloi që në andeja, atje në firma i morë të tëra materialet. Me hekura, me ç'kishte e firma, ja kjo që ka këtë. Është i rrezikshëm ky lum? Shumë i rrezikshëm. Sidomos po të hapet ai rezervuari i Kozelit, me tërë fshatin. Ndiheni të rrezikuar? Po ndihemi se po plasi ai të s'mbetet gjë këtu ja. Të vej atje në lagje, atje në bregu e të kaloj aty të tëra. Sot çfarë kërkoni zotëri? Urën edhe rrugën, në rast parë. Se këto duhen me patjetër se ka bazë ushqimare do marrin andeja, ka blegtori, ka njerëz të smur, pleq, se tani pleq s'ka mbetur. S'ka njeri tjetër të ashuja, për shembull që do hajde se jemi të rinj më të ashuja, të rrezikojnë. To vija i plaku që na kurtesi, hajde se në kurtesi kanë bërë urë fare, po që na kurtesi, ta them që është fshati mi fundit. To vija i më kem këtu ja, to me se do vi që na ndej deri këtu ja. Pastaj na ndej do vija ambulanca që të ta marr këtu ja. Faleminderit. Kam me 20 ditë pa parë vajzën, se kam në shkollën e Ersekë, se këtu është mbyllur shkolla. Plus kam pësuar dhe një aksident, kam 20 ditë pa bërë kontroll këmbës, dhe asnjë gjë nuk kam marrë masaj. Marr një kryetar në telefon nuk përgjigjet, e mbyll telefonin. Ku do vej? Ura? Ku të kaloj vajza? Është 11 vjeç e kam vajzën, ku të kaloj këtu? I merr mend më bjen ura për poshtë. Edhe kam 20 ditë pa e parë çupën me sy. Ku po qëndron vajza? Vajza në Ersekë, në Konit. E unë kam 20 ditë pa e parë çupën me sy. Çfarë bëj? Edhe për plus për këmbë, shikojnë në këmbë si e kam. Kam 20 ditë pa bërë kontroll në këmbë që kam pësuar aksident. Shikojnë. Shikojnë në këmbë si e kam. 20 ditë pa bërë analizat. Faleminderit. Fshati boshe. Jemi të izoluar totalisht. Blegtorinë e kemi patagji. S'kemi nga ta sjellim. Për vete ilaçe, ushqime. Pse jeni të izoluar? Të izoluar nga ura. S'kemi ku të vemi. Nuk kalohet. Nuk kalohet. Po ja ku kemi. Nuk kalohet. Po prishet rruga më tutje, po prishet. Ka dhe fshatra të tjerë? Po këte janë 10-12 fshatra, Trebickë, Treskë, Selenicë, Luaras, Blush, Shëmtir, Kalta. As një masë, as kam për të marrë, vinë vetëm kërkojnë votat. Faleminderit. Hajde zotëri. Ne pastaj nuk i shikojmë me sy. Ne po vdesim. Ura, rënë, xhadeja prishur ande. Përse? Ku ti marrim ilaçet me ti çup? Ku ti marrim? Ku të vejmë ne të zëjtë të tërë pleq janë? Zotëri, sa ditë keni të izoluar? Ne po bëjmë dy javë. Dy javë. Dy javë. E mbi ta jo dy javë. Sa fshatra janë të izoluar me 14 fshatra të tëra që na fundi ande të tëra janë të izoluara. Ja shikojni të tërë me radhë. Këta na vinë neve me të qup, kur na vinë për zgjedhjet. Ato dy ditë ne pastaj nuk i shikojmë me sy, se kanë të hanë, se s'kanë me se të bëjmë. Dhe për fshata kanë mbetur vetëm pleq. Mjetet kalojnë te ura? Që mjetet kalojnë, ne shkojmë do të kemë. Fëmija na mbetën këte s'i majmë dot, që janë në shkollë. Ç'të bëjmë neve? Mirë, faleminderit. Dini nga ju të tjerë të podeshës. Po fshati na i dojë të një po me urën të pakët. Sumi, o sumi. O sumi, o sumi. Krijohet na Gramozi na ajoja na. Vjeta 5. 10 vjet, o 10 Jo më 10 po. 10 vjet, 10 vjet. Edhe ajo s'ka 10 vjet. Po tani më duket po tallë. Ai e po po tallë ne po Po ja vdiq, mo. Janë 10 Po ja vdiq njeri mo, ku të vej mo? Po po po, nuk do vjen dot në varre se në Ja varre. me pleqëre. Janë 10 fshatra janë. Mirë. Ja kam rru. Ja kështu. Kemi ardhur këtu edhe po rrim këtu tani se ti kim do. Ku të vejmë mo? Të mbytem jo. E mori Po tani më duket po tallë. Ai e po po tallë ne po Po ja vdiq, mo. Janë 10 Po ja vdiq njeri mo, ku të vej mo? Po po po, nuk do vjen dot në varre se në Ja varre. me pleqëre. Janë 10 fshatra janë. Mirë. Ja kam rru. Ja kështu. Kemi ardhur këtu edhe po rrim këtu tani se ti kim do. Ku të vejmë mo? Të mbytem jo. E mori Ma të që mbetëm mo. Kemi me se kalojmë. Po bën 10 vjet mo, po bën 10 vjet kjo urë mo, që ka shu. E berëm një herë. E beri, ja ka shka. E ti iki. A 4 vjetër nuk e kanë vendor fare, nuk- as as u interesuan njerë të thoshte, erdhi për fushat. Pastaj të çon. Ti të ikim, të marr me vete. Ajo është luku. Ajo është Të kapi mo. Këta thonë a bejtë.